Mirëmëngjes të nderuar telesikues, jemi në këtë bisedë speciale live në studion e transmetimit Shqiptar Televizion me shkrimtarin Rudi Rebara. Rudi, mirëmëngjes dhe mirëse në studion ton. Mirëmëngjes. Edhe telesikuesit e dinë edhe ju sigurisht, dhe po të mos ju kishin paralajmëruar, dihet që do të bisedojmë kryesisht për protestën. Po patjetër. Të filloj pas pak orës. Është logjike, edhe unë sigurisht jam shprehur nëse më shumë se një herë, edhe me gojë dhe me shkrim. Jemi bërë dhe specialist protestash. Po, na është bërë vest, kemi lënë cigaren për vazhdojmë protestat. Edhe, po, jemi në mbështetjet protestës, dhe me të gjitha mundësit, kam bërë dhe atë detyrën time njerëzore që kam njoftuar ato njerëz që besoj se do të dalin në mbështetjet protestës. Unë mendoj që protestat duhet të jetë masive aq sa mund sa mban bulevardi. Do të thonë, kjo do të ishte suksesi absolut i protestës, edhe sikur mos bëja asgjë, mos mbaja asnjë fjalim ashtu siç kam dëgjuar se u propozua nga Partia Demokratike, që nuk do të ketë asnjë fjalim. Mendoj që kjo është edhe më mirë, pasi nuk ka se çfarë thuhet më për këtë qeveri. Qeveria që mbodhi gjithë Shqipërinë me drogë, partia u kapën disa tonë të tjera drogë. Dhe pyetja ime ishte, a janë droga e parvjetshme, si mjetshme, a është e freskët, se duhet të kujdesim edhe për konsumatorët evropian, mos i elmojmë, mos i ka skaduar marihuana. Apo është drog e Berishës? Pa e Berishës, besoj të kanë mbaruar drogë Berishës, dhe e kanë situr, këta. Kanë mbaruar, ose kanë pire vetë, nuk i dhjetë. Dhe kemi shumë konsumatorë në krahun e majtë, krau majtë, qaj e majtë është kjo, është qesharak, në diskutojmë. Po e rëndësishme është në fakt që kam parë një frym të mirë, shumë të mirë, në takimet e fundit që pas Zotin Basha, kur dhe pas disa që nuk i dhanë dorën, edhe më pëlqeu jashtë zakonisht shumë ky fakt që ai vazhdonte ta kishte edhe njerëz që nuk i jepin dorën, edhe unë jam shumë për pjesën njerëzore të protestës, dhe sepse besoj që protestat në paqe sjellin gjithmonë rezultate të mira, rezultate të vërteta. Frika, kam dëgjuar disa nga titullarët e opozitës që kam përdorur disa fjalë nga ato, disa nga teksti i Ramës protestës së dhimbshme të 1 janarit. Edhe nuk më pëlqeu, thënë drejtën, që populli kush është populli. Në këtë radhë unë mendoj që opozita po ndjek popullin, edhe populli ashtu duket. Ashtu duket apo jo? Pasi, jo së opozita po finde, për opozita e pa të arsyshme të ishte një forcë institucionale, si që provua gjatë gjithë vitit të protestës më gjatë, që është protesta për mbrojtjen e teatrit kombëtar, për dhe unë kam bërë pjesën tjetër modeste. Dhe opozita nga njëra anë, po rivlerëson vetën duke njohë rezultatin e zgjedhjeve të fundit, nga ana tjetër kalon kundërshtarin të bëjë gabime të radhës, për mirë, dakord, po fjala është që duhet që ai elektorat që i votoi të bindet që si kështu është ata këtë dinë me bë. Sepse kemi një fatkeqësi shumë të madhe, mendoj unë, kombëtare, që kemi sot një qeveri, qeveria e Zotit Rama, i cili në premtimet e fundit ishte tepsia, nëse kujtohet, tepsia byreku dhe rrota. Se si mund të jenë këto propozime për qeverisë, si unë nuk e di, por faktikisht me këto fitoj. Po, dakord, po, duke edhe si një qytetar maksimalisht i angazhuar me problematikat, gjë që ju e thatë dhe vetë pak më parë dhe e dinë që thë, u pa dhe me aktivizimin tuaj, me thëmë drejtën jo dhe aqë modest, si kondere të atyru për modesti, po shumë si një fekative dhe të rëndësishëm, edhe si shkrimtar, më shumë do të thosha, si e vlerësoni dhe zhargonin, ose më sakt, dhe më thënë, objektet dhe fjalorin, sintaksën e kryeministrit, më kujtua për të bërë pyetje nga që përmendët edhe këto orendit e guzhinës, cilat i përdorja i si simbolik gjatë fushatës. Jo, ato, unë shikoj si, është vërtet, një shikoj si simbolik, po pikërish kjo simbolik më ka më shqetson shumë herë më shumë sot, pasi u pa rezultati i këti propozimi.
Dhe propozimi ishte që unë dua të gjithë pushtetin, se kjo ishte paka shumë propozimi, apo ja? E dua të gjithë tepsin, që ishte që mbante byrekun, dua gjithë byrekun, dua dhe timonin e drejtimit. Propozim tjetër, jashtë kësaj, unë nuk pashtë kishte. Dhe duhet kemi parasysh që LSI sot është me opozitën dhe ishte për para 2 vjetësh në qeveri, apo ja? Tani për para x vjetësh, LSI ishte në qeveri dhe pastaj ishte prapë në opozitë. Kështu që ky u supozua që ka plot njerëz që edhe i kam respektuar në mendimin e tyre. Me bindje të majtja, kryesisht, që thanë që ne ja dham Ramës me idenë që jo se ne dum Ramën si udhëheqës, janë të majtë, por se menduam se Rama do ta bënte si Berisha në 2005-ën, që ndryshoi faqen e Shqipërisë me rrugët, me investimet. Dhe unë thash që është një gabim naiv të mendosh që Rama, sepse nuk e ka provu që nuk ka ndonjë ide të ndërtoj një gjë të madhe. Dhe çfarë ishte kjo? Rilindje urbane. Mori Boj, unë e piktor vetë, profesore kam pas, dikur kemi qenë dhe shok me Ramën, që se të kujtohet. Apo ja? Po jo shok, shu, po të njoth kemi qenë, armiq nuk kemi qenë. Sot në ka bërë armiq, me zorë. Dhe mori, kam qenë disa në këto bojatisjet që ka bërë. Dhe janë më keqë, ka marë ato... Atër më të mjerimin më të matë që kishtë komunizmi, që bëndë ato qëndrat urbane në për zonat të ndryshme, i ka futat Bojën, ka shtru një si plaka. Ky është ende në atë nivelin e 1993-shit, kur ne bëshim banjat, që shkepshim banjat e komunizmit dhe veshim plaka. Nuk ka në ide gjeniale të zhvillimit. Dhe është kaq abuziv në këtë kuptim, sa shiko se çfarë gallate ka këtu i qeverin. Është gallat. Është turp të mendosh që ne kemi kryeministër një 28 vjeçar kur Kosova ka shumë probleme që duhet duhet njoft nëpër botë, duhet pranuar, duhet po diskutohen kufit. Ky e zgjedh edhe kur nuk e pranon gjithë sistemi, refuzoi sistemi juridik, sistemi shtetëror, presidenti. Ja rrëzun. Ju tha mirë, s'ka problem, thotë se e bëjun çaja, s'ka problem. Bëj aty. Un jam bevo e bëj. Shqipët është një nivelli i zëvëns ministreve, që morën nga Kosovë, po flasë kyta Shqipë, po bënë ato Shqiponjën. Po, bashkimin komtarë. Po qatë, po bënë Shqiponjën, kjo nuk po bënë bashkimin komtarë, po bënë ato kështu, ka qështë. Po e bënë gjumë, po shkrevatit, mbi krevatit, nga këta. Që janë absurditete në kuptimin politikë të fjallës. Dhe nga ana tjetër, e ka quar gjëndje në atë katastrofë ekonomike, sepse nuk di të propozoj një. Dhe këtu për shembull ka vend edhe për kritikë ndaj opozitës, të cilën sot e mbështesim ne në protestë, ajo në mbështet ne në protestë si popull, apo jo? Se jemi të gjithë bashkë. Që ka ardhur koha të diskutohen politika, propozime të djathta për një politikë të djathtë, për zgjidhje afatgjate ose permanente. Zgjidhjet edhe çik spajedhim sot shumë çiment të llaçit sot ose e duro dhe këtë vit pa lyer shtëpia. Ha, të shtymë dhe plakat nuk është kjo zgjidhje. Kjo është zgjidhje tipike e Ramës dhe socializme. Në cilët, në qofë se ke vënë re, për vetë se akumulojnë roga dhe vjedhje për në punësit e tyre dhe për ato që i shërbejnë për t'i majnë pushtet, nuk kanë sjellë në e gjo. Ja shikoje, në të gjitha reformat që kanë ndërmarë, kanë qenë reforma katastrofë. Dhe që disa thonë që këtu e ka fajnë Sorës e dika, disa... Unë them që ka fajnë dhe Sorës, që kanë fajnë dhe gjithë këto faktore ndërkontarë, të cilët janë për turpi Zotit. Turpi Zotit me që i kanë taku disa nga titularët më të lartë të Bashkimit Evropian Shqipëri. Në fakt dhe në përgjithësi, gjatë sidomos gjatë periudës fundit, ka një reakcion dhe një qëndrim kritik të masave të studiuesve, analistëve, të shoqërisë civile për përfaqësuesit ndërkombëtarë. Po pra është një soj, sikur ne, ta shumë për e the, po flasin shkrimtar, qofse ne jemi në kamp për qëndrimi, ka ra në Gjermania naziste, ra iku Stalini, dhe si po vinë Amerikanët dhe thonë jo, se një jo, ne pa morim këta ushtarët, se këta në të mirë, këta ushtarët naziste ose stalinistë. Sikur t'ishim në Qafë Bar ose në Spaq, ne t'ishim në Burgospit, dhe t'vishim dhe shi Amerikanët ose Europianët dhe thoshim një gjo, këtë drejtorin pa e lem se që ka burri mirë. Nuk ju ka, s'ka, ashtu ka qenë koha. Ideja është e dhimshme shumë që ne të shohim sërish vetën në pjesën e të burgosurve. Për këtë ka faje për dhe janë,
opozita, ose opozita e djathtë po e quajmë gjithë bashkë. Pse? Sepse mund të ishin bërë shumë, siç ishte një hapja e dosjeve, e cila kishte ezoruar shumë probleme. Probleme absolutisht. Morale, ha? Është mbase handikapi më serioz i gjithë procesit të reformimit gjatë tranzicionit. Dhe kjo mungesa e transparencës eksaktësisht e dosjeve të që është një, se janë disa, janë privatizime, është për procesa e mos zgjidhjes problemit pronë të tokës, pronave. Jo tokës, por pronave. Në gjithë ato vite shumë të mira të qeverisës së 4 vjeçare të parë të PD-s, u bë një ligj. Një ligj të cilin unë rastësisht e propozova së kolondashit, për Idriti pas shpirti, se ka qenë njëri mrekullueshëm, dhe ai e bëri. Ishte ligje për kthim në shtëpinë dhe ish pronarëve. Dhe u kthyen një pjesë. Nga koha kur duhet ishin kthyer 93-shën, siç ishte ligji i Meksit, e 94-ën, se brenda 5 vjetësh ishte në bazë ligjit. Se po të kemi ashtu e diskutojmë me kushtetut, kjo kushtetut që është shfrytzuar sepse e kemi nën të kushtetutës që brenda 5 vjetësh duhet zgjidhet problemi i pronave. Nuk o zgjidh. Duhet të rrëzuat kushtetuta. Po ta marrim ashtu. Dhe fjala është që politika, po flas për politika të djathta dhe frym e cila inspiron këto politika të djathta, të cilat janë për zgjidhje permanente, siç është për shembull procesi i pronave. Pastaj zgjidhje të tjera siç është procesi i si do shkojë ekonomia shqiptare. Do jetë një ekonomi e subvencionuar apo do jetë një të cilat është momenti të diskutohet kështu, jo diskutohet lujti kufini apo s'lujti kufini apo të cilat janë shumë të rëndësishme. Po janë kryesisht, ne jemi zë i dytë, zë i parë, Kosova është vend i pavarur, ka një parlament vetë, një qeveri të vetë të zgjedhur. Ne, sado që ne mund të japim mend, në mënyrë adetare, me vëllezërit tonë shqiptarë atje, ne nuk jemi të parë të shtëpisë, të parë të shtëpisë janë ato. Kështu që shiko se çfarë ka ndodhur gjithë të kohë, vetë për këtë kryeministri, me gjithë ministrin kosovar që kemi ne në qeveri. Është bërë një mishmash, një qërap, dhe pse? Sepse sa po të shuhet kjo gjurundia e madhe, do të themi që e ke parë se sa është bërë leku? Bërë një logaritë vogël para pak ditësh, nuk e di e pe e hota aty në Facebook, edhe një familje normale shqiptare në Tiranë i duhet mesatarisht 2.526.000 lek në vit paguaj drita, me mesatare, për thema, paguaj drita, ujë të pishëm, ujën e rjetit, telefonat dhe internetin, futa dhe internetin, po mund të heqim internetin sepse nuk futa gazin negativit, i cili është po ajsa internetin në vit. Tani, në qofë se do të marim me një mesatare të prafër të ardhurave, një familje shqiptare me dy vetë në punë me rreth 500.000 lekë të vjetra në muaj. Kështu që gjysma e këtyre shkon për shërbimet bazë, pa ushim, pa veshje, pa zgjë. Do më thonë shërbimet të detyrueshme, siç është uji, me shkarku banjën, se për të pisë pijet, me gatuar nuk gatuhet shpesh herë me ujin, e kemi provuar gjithë në përshpia, dhe ky që kemi kryetar bashkie ditë për ditë, në mënyrë të vazhdueshme thotë, kemi bërë investime këtu, kemi bërë investime atje. Dhe cili është propozimi? Të bëjmë të fusim edhe 100.000 të tjerë në Tiranë. Tani kryetari i bashkisë është një kapitull komplet në vetë i historisë shqiptare. Jo, ai është propozimi i kësaj qeverie, nuk o... Po, është shkëputur, ka krijuar profilin e vet ai. E këtë të veçantë. Këto unë nuk i besoj shumë, më thon drejtën, e kupton? Unë nuk e dalloj dot atë nga aty është. Kjo fryma është përdorur disa herë këta teknikat e nanos, që nuk e ka mirë këy me atë, është smur. Kurse ai atje, ai shkreti. E ke parë, ne si popull vuajm shumë atë Stalini. Ka vraj 100 milion njerëz, e kupton? Është së murë, ma, tha, gjë, na, përshke. Nuk, këta në lojra politike me të mirë, na, se e mira jemi ne. Jo, nuk e kisha me këtë plan, sepse, dhe më në basë të kjo është konspiracion. Një pjesë opozitës sot me tha që ty ka punuar. Tani, po të... Kisha fjallin që si profil psiqik, është, po, dhe më thënë, është transformuar dhe është bërë i veçantë dhe veliaj, në ndryshim. Unë e kam thënë shumë vetëve që
besoj që në 2000 në kohën e qeverisës nana të dy bashkë kemi qenë shkrus anti, a? Pse, sepse ishte korupcion, ishte doganat, por nuk ishte ende kjo industrializimi të keqes në kuptimin mbjellje me drogë. 200 milion për javë, 40 milion për një kilometër. Nuk kishë bërë pasaportizimin. Jo, ishte, sido që ti ishte, besoj që nano ishte aq i përgjegjshëm në këtë kuptim. Absolutisht. Si kryeminist. Dhe goditja që po i bënim ne si shkrus, po e qyrë të djath, ose si shkrus si qytetar, korupcionit, ishte një reagim krejt normal, sepse po ndodhë dhe korupcionit. Me i për ishte në nivelin doganor, si që paka shumë në botë, është njoftë. Në nivelin e vjedhjes industriale, këto po vjedhin me fabrika dhe uzina, me MIG, ti përdorim ato ëndrat e komunizmit. Këto po vjedhin në mënyrë bulevardi Sheshi Skënderbej. Ka marrë, i deklaruar nga këto. Unë i kam bërë një se llogari, i thonë 17 milion euro ka kushtu dhe tashi. Ato thonë ka bërë 10 milion. Edhe mi e dhe shumë dakot, se mu 7 milion duken shumë, po. 10 milion juve duken pak. Qështë, ku shemi ne, dhëndi që një bulevar me plaka e arxim 10 milion. Ishim bërë 10 shkolla. Tani, thuhet edhe zonja kërë madhe e tha një ditë që dhe gjitha se, e tha kështu si pjesë të bisedës, që erionit të thonë që a duhet e pa punon. Mu këtu e thash, këtu kemi e problem shumë masë, nuk e kanë konceptin që dhe me thonë punë. Qa punë ka bërë kjo erionit? Ka bërë një bulevard atje të cilin e nisi basha, ula, me, që është krecisht e pa qartë dhe se pse u nisi dhe pse ula, se në thilë, aji bulevard e për bërë një rrugë, e cilë do të bëjnë dy anët një qytet. Dhe ne po bëjmë një qytet i cili nuk ka prodhim. Të gjithë qytetet e mëdha, një drejtori i bashkisë në një debat televiziv, më tha më ne do ta bëjmë si Manhattan, e kupton? Edhe ky ishte diku nga një zonë e Vlorës atje, që pas ka ardhur ka një 10 vjet Tiranë, thashën ti do më tregon mua Manhattanin. Po jo, tha se po unë kam jetuar 7 vjet atje. Ti s'e kupton dot çfarë më thon Manhattan. Ajo, ajo gjithë ajo pjesa e New Yorkut ka qenë ta marrim si ta shpjegojmë si shembull se pse se ti të arri atë që duhet të them. Ishte në fillim zona më e madhe tregtare e Seaport. Pastaj u bë zona më e madhe aty janë prodhuar gjithë gjatë luftës para, luftës dytë. Topa tanke Ania aty janë prodhuar. Të dy lime, ato lumete East River dhe Hudson River, lumi i lindjes dhe lumi i Hudson, ishin dhe janë vendet më të ndotura në gjithë hemisferën perëndimore. Prej gjithë metaleve të rënda dhe prej 1974 është bërë me vendim që ato mos derdhet më asnjë as uret e zeze nuk derdhen, edhe ato propunohen. Dhe megjithatë është përmirësu jeta, po peshku sa ha njëri, ka pesh sa dushe të me ka, po sa ha njëri se zgudzon. A një fjallë është nga zhdukja e industrisë, sa që është qëndra më e madhe tregtare në botë. Aty këmbehen milionat, miliardat, aty këmbehen mallrat, stoqet. Aty, kështu që ka një kuptim. Këtu propozohet të sjellim të gjithë të dëshpëruarët e tjerë, o ju të gjithë të dëshpëruar mblidhur në Tiranë, të cilët sapo vinë këtu, kanë humbur gjysmën e pasurisë së vet vetëm nga ikja nga vendi ku kanë X në Shqipëri, ku kanë një mundësi jetese, ku është më lirë, ku kanë tokën, ku kanë raportin me prodhimin. Dhe vinë në Tiranë, u për gjysmën e pronës që kanë u zhvlerësohet sepse zhvlerësohet me inflacioni në Tiranë dhe mbeten pa punë. Dhe çfarë janë në mënyrë direkte votues të lidhur pas votës. Dere ke votë. Kështu që duhet ta kuptojmë që ato që shesin votën, nuk, ato janë vërtet bëjnë një krime, po fjallë është që janë gjynafre. E shesin votën sepse janë dhe në këtë gradë. E kanë humbur dhe shpresën që do të bëhet më mirë. Nesër bëhet, sot bëhet fjallë, si kundër dhe shkollë këto ditë, nga përfaqësuesit e lartë të opozitës, po dhe nga pritshmëria e jonë, shumë si qytetarë, duke parë, pritet një pjesëmarrje e madhe.
Mendoni se do të ketë të majt, qytetarë të thjeshtë të majt, cilët do t'i bashkojnë kësaj proteste, ose a ka të majt të cilët ndjen vërtet të zhgënjur dhe mund të reagojnë të paktën me votë në mos në pjesëmarrje në protest. Pikërisht këtu e nisa fjalën dhe bëra shumë është pyetje shumë interesante. Që të ketë të majt do thotë që të kemi në protest përfaqësim interesash që janë të kundërta me qeverinë sotme. Mirë po ne aktualisht në protest nuk po dalim për të propozuar një politikë më të mirë ose një politikë qeverisë më të mirë. Ne kemi mbrit në nivelin e Venezuelës, ne kemi një kryeministër i cili nuk ka më qeveri. Edhe ato që i kishe zgjedhë po vetë, që i kishe si shokë, si, edhe ato i hoqi nga puna. Dhe mori disa të tjerë të cilët janë lepe peqe dhe janë vetëm mesazhin celular. A mund të ma shpjegoj njëri mu se dhe çfarë mendje ka kjo Erisa? Çfarë filozofie politike qeverisë ka kjo? Të shenë qofë se ne kemi mërit këtu, ato të majtët që kanë ide ose që besojnë ke e majta europiane, po e qujnë. Duhet të shohin vetën rrath parë dhe thonë që kjo qeveri sa e majtësht, të më në qarë ka sjellë të majtë, cilat janë reformët e sa qeverie? Që do të pastrojmë gjyqësorë dhe kemi 2 vjetë pa sistemi gjyqësorë. Këto janë tharë zonë e zlautinë dhe më tha, jo, tha, ne nuk kemi fajë, ku që ka fajë, në thë qunë? Dhe një fatkejsisht, mund ka dalë fjala që ditë në parku nisi vitingu. I kam bo halëve në vitingut edhe një gazetarja një mika jonë, doli atje me foto dhe tha, Rudi e ka bo halëve në vitingut. Sepse, kur nisë me bo i pun, unë kam punu në jetë dhe kam su nga përvoja e punës se duhet i kesh mjetet, materialet të bësh i pun. Nuk kryet puna fatë me teori, ose duhet kesh dijen të bësh i pun. Si do bërë, kush do të, është një sëj si e njeri që merë uj të pisët të me fekale nga rjeti i Tiranës, edhe larë dhe thotu lava, nuk larë dhe. Nuk ka larje me uj të pisët. Kush, si do të pasërojë, si do të vetë pasërojë sistemi? E para, e dyta ishte duke e ashiqare. Zoti Luboja nuk më besoj, pas taj më besoj. Një thash, këtë e ka bërë kytë fusin dorate, është e mëllëme. Të tjerë thanë që është fundacioni Soros, është Soros i vetë, nëse është i birë e godion. Që edhe mund tjene. Me gjithë atë e unë fajnë e shafë ke vetja, ke ne. Që bota ka armishë, ka sa dush, ka makina sa dush, rrugë shkelin, posë e patë menin dhe posë... Drejtë. Që që ne kemi fajnë. Si më rritëm ne që nësë kemi gjukatë kushtetuse 2 vjetë. Një vitë, humbën njerëzit aty të mbrojnë teatrin, që ishte u bërë shumë mirë apo që u mbrojt, por fjala është që humbën një vit jetë, vazhdojnë humbin për ditë, orë, 2 orë, shqetësim, semi rendiment në puna, ku diun si ta shpjegoj, sepse nuk ka gjykatë kushtetuese që të rrezoj këtë. Tani çfarë mund të diskutojmë ne kësaj qeverie me idenë që diskutojmë politika, cilat janë politikat e kësaj? Doli dhe tha, do ta shëm teatrin, bëri ligj special. E kalojnë parlament, 100% vetët, e bërë 2 herë ligjë special. Tashi është të rejtë firma arkitektës se i tha, se kjo firma tjetër me sa duke dhe ka kujtu se hama, sa e shtyma të. E i ka thonë, jo, se e do kështu. Qa i ka thonë, do me gjithmen 30 milion të budala, i një mërtisit. Kështu i ta që i ka ngjerë kjo punë. Sa i me gjithmen ka bërë logarin, duke të kjo bjërke, ingilë, si ke mus, për që e pare, pra e këmë thonë drejtën, po. E ka bërë logarin që të bëjt një teatr 30 milion që. Tani, a jemi ne për të bëjt të atër 30 milion që, me kokën i pjene, po? Sepse këto hargjën 10 milion, si pas logarisë 10 milion euro plata. Si pas logarisë këtyre, dhe 50 milion, mirë do ishte, sepse mund të... Sepse nuk paguaj paguaj budgetit, e ka patë budgetit, dhe shë bukër e. E thot, jo, thot, mos falë, nuk paguajnë asë populli, asë Siberia. Këto i marrë nga budgetit, dhe. Kjo është propozimi ekonomik. I marrë nga budgetit. Sa del një është të digjohë, në arduen ka që milion? Ska problem, asë populli së paguajnë, se asë Siberia. I marrë, nuk paguajnë shtetit, i marrë nga budgetit, dhe. Rrëtë, sa i përket natyres ose drejtimit që mund të marrë protesta,
kemi dy gjëra. Prononcimi i liderëve të opozitës, qofti zotit Basha, qofti zonjës Skuremavi, dhe i shefave të tjerë të opozitës, ka qënë që i do ndjekin popullin. Fjalë po, do ndjekin popullin dhe me gjitha të bëhet fjalë për një protest të fuqishme për mëngyshse, për paqësore, që do të nuk do të ketë agresion fizik ndaj institucioneve, ndaj policisëve e kështu. Nga ana tjetër, kemi dhe një ultimatum po nga opozita që i japim kaq orë kohë Ramës të largohet. Që kjo e ashtë person pak tonin, do të thosha, si ultimative që është. Dhe nga ana tjetër, kemi një angazhim të madh të forcave të policisë dhe gjithashtu disa prononcime të policisë dhe të rendit, të ministrisë së rendit, cilat opozita i ka quajtur dhe si provokacione. Që do thotë do ketë opozita element kriminal që janë liru nga burgjet, të cilët do të shtrojnë akte dhune, ju bëjmë thirrje qytetarëve që të kenë kujdes ose të mos marrin pjesë në këtë protestë të tjera me radhë, cilat siç thash janë prononcimet policisë, deklaratat policisë dhe sipas opozitës janë provokacione nga policia. Nuk do të dëshiroj të diskutojmë në teknika këto sepse janë tjetër gjë, por do të thosha, ju e para, si e parashikoni këtë protest, a mendoni se do të shkojë ashtu si kundër pretendohet paqësisht, e fuqishme dhe paqësisht? Dhe, dhe a do të, dhe për çfarë versioni do të ishit? Tani, do të ishte dhe kjo dëshira, si mos t'i nga frejmë t'i marrën gjërat më ra. Dëshira është, Rama normalisht, mendimi im, kam rrit nga të moment që nuk drejton dhe të më. Për një mija një arsye, ta marim si Ramë si persona, nuk kam as interes me sa duke të bëjë këtë punë. E ka të reguar dhe vetë që shkon me atlete, me shu, mund të kjetë në i problem së dhe thorë, mësër. Dhe që këto, jo i që më ndru e ashtu, janë këto janë probleme që i ka shteti shqiptar, ne sa do që ti themi në për media, në për televizionet që është që mëndë se ka qenë me ato, kjo është i problem që duhet a kështë zhjithë gjukata këtë punë. Gjukata e merë, shikon, është i aftë me ndërisht, ose s'ka atlet që me i kam duke u futë në olimpiadë. E dhjetë mund apo ja, është olimpiadë tjetër aja. Kështu që duhet këshikë. Një, vulleti ti për ty është, për e themi, zero. Duhet që partia socialiste të mbante të përgjësi për këtë që nga bëri, se nga ka bërë neve, gjithë. Dhe gjithë ata që kanë votuar për Ramën, për para dy vjetësh, tani duhet dalin të mbajnë përgjësi, kam një ditë që e them këtë, jenë dy ditë këtë ke sheshë dhe atri. Të mbajnë përgjësi. Jemi vlezën motra kushurit gjithë demokratë socialistë? Po. Dhe që e bon vendosën kundra nesh në kuptimin që kjo nuk bon mas në vitit që ishe mbjet gjithë Shqipëria edhe vazët me drogë? Pse? Sepse propozimi ekonomik i Ramës ishte mbledhje me drogë. Tani ku kap edhe policia dhe polici më i thjesht fare ishte pjesë e rrjetit, avionët, gjitha. Rast sistemi gjyqësor. Krimi ka hyrë në polici, ka hyrë në parlament. Partia Socialiste nuk ka më zë përveç Pandelin Majkos që ti thot jo. Ky zgjedh kryetarin e bashkisë Tiranës Erjon Velien përpara ca vitesh dhe u tha socialistëve ky është dhe ato u vendos kjo punë dhe ai fitoi. Do tash zgjedh disa të tjerë. Dhe ky mund të zgjedh si të dojë, mirë po fjala është që ata që e kanë zgjedhur këtë punë duhet marrin përgjegjësi njësoj siç marrim ne përgjegjësi për shembull kur votojmë Berishën ose apo ja. Ë? Sepse kjo është, politika është një përgjegjësi e përbashkët. Prandaj bëhen zgjedhjet që ne marrim qendrim me vot, ata do mbajnë qendrim kundrejt nesh. Se kështu është kjo punë. Pa një llogaritë për afër, prandaj po them që në rast se sot do të ketë një masivitet uroj me shpirt këtë jetë, dhe po punojmë, si thuash, në mënyrë njerëzore, shoqënore, që tjetë këj masivitet, sot, me rënin e Ramës, edhe Basha e ka shumë të vështirë pastaj të bëj, të dredhoj nga rruga. Sepse, e kupton, sot vendoset... Kthehet në mësim, po dhe shëndrojt në... Po, kryojt një precedent. Dhe rikthehemi, aty ku duhet ishim qysh 1993, se ne 93, ose në dhe 97,
ne si me mendësi për zhvillimin e ekonomisë në 93-shin kemi ngel. E keqa, thonë, ta regulojmë hudhë e udhërisë. Kjo është, nuk kemi dalë, nuk kemi te kalu. Shqipëria nuk ka arrit ende të prodhoj njërës që të shpikin formula ekonomike të cilat prodhojnë, të jenë prodhuse. Qa kemi bërë? Kemi mbledh njërësit në dy qendra Durrës Biran, 1 milion njërës, dhe kemi bërë qendra trektare. Ata që kishin pas paka shumë, ëndër 1990 si popullësi në diktaturë, si popullësi në izolim, si burg. Ajo ëndra burgët ishte hama të kemi një shtëpi normale edhe të kemi dyqan me bleje gjinse. Ushqime. Edhe ushqime. Tani, qendra trektare kemi më shumë se ka New Yorku, në Tiranë, me ato për masa. Me rroba dhe me kodion syze. Dhe shkon atje ke tregu i fruta perimeve, me që unë bëj shpesh pazar, dhe është bërë 10.000 lekësh asgjë. Në 2005 e kam bërë si krahasim me vllajin tim Gjergjin, me që i merë vesh më shumë me ekonomia se unë, edhe i thash, kur shkojshim me bo pazar, se i bëjshë unë pazarin, 7.500 lekë bëjshë pazar për 6 rritur në shtëpi. Që ishin fruta zarzavate në ditë, kjo ishte paka shumë konsumi. Kurse sot dil me 10.000 lekë dhe shifë se që bre. Ne kemi një tokë në gjithë Shqipërinë e cila mbillet vetëm për atë aq nevojë sa ka ai prodhuesi, bujku, ai fermeri. Ai prodhon për shembull edhe aq sa ka fuqi, po edhe aq sa ka nevojë. Për shembull, duhen kaq tufa prasë dhe kaq ashtu dhe kaq tërheqje. Mirë, po nuk është kjo, por nuk jo dha toka për këtë. Edhe me 7500 e njëshim. Nuk është dhënë toka që ai të rri toka për mbledhën dy arka domate. Sepse toka është aset i godë kontar. Dhe duhet të jetë një vend, duhet të jetë produse. Duhet të jetë produse për të gjithë. Plus për mirëqenien e këtij të. Kështu që pse duhet rrëzuar Roma? Duhet rrëzuar me çdo kusht e mund. Por më pëlqen shumë të them në paqe, sepse dhuna nuk ka sjell asnjëherë rezultate të mira. Nuk ka sjell. Si da themi, 1998 e kuptoj shumë mirë se pse u pushtua kryeministria. Apo jo. Ishte vra lideri historik. Një. Sa po këshim dalë e 97? Bile s'kishim dalë, që ishim 98. Në atë pisë, në atë... E gjithë Shqipëria ishte në armë. Ne në një kuptim demokratik ishim shumë afër diktaturës. 97 ishte vetëm pjellë e diktaturës, e mendësisë e diktaturës, arma, pushka, produkti një revolucioni. Nuk ishte, unë s'besoj se ishte revolucion, ishte më shumë një lëvizje bolshevike e sigurimit shtetit që unë diku dhe nga kushtet tjere të cilat i dim, se nuk po bëjmë analizë në nësa. Por po them që në fund, edhe ajo dështoj, si që në banë mënda, bëja, ajo vërtet u kryu si mision, si pushtim, si akt. Si akt për momentin. Si akt. Si akt politik. Se ishte akt politik. Akt politik, po. Por rezultate në fund ishte ja. Për këtë arsye them që dhe jetë shumë zgjidhje e mrekullueshme sikur demonstruesit të rrinë ai sa që rrinë në gjithë botën. Sikur të rrinë si ke teatri kombëtar nga një orë në ditë 5.000 veta, 10.000 veta. Nuk ka nevoj të jenë shumë masirë 200.000. Sot po, mund të jetë e rëndësishme që tjenë sot 100.000, 50.000, 60.000 njërës. Që ndërkombëtarët, të cilët kanë heshtur, sepse thonë ju kemi qeveri, ju kemi shu e kemi ashtu, kanë dhe intereset për bashta në mënyrë direkte, të dukshme, me emisarët sa qeverie, ose me vetë kryeministri, të thonë që pritëshë se kemi ato, ato shefat anejnë, atër e ikin veshën. Se në qofë se ne do të rrim, të mbrim në idenë që në qofë se ke vënë rejë shumë e dhimshme, që që na duhet Evropa, dhe këtë thonë edhe disa që janë të djathë, po e qujmë në një kuptim, votojnë për dënë, ose, thash, jemi në një problem shumë vëtë. Që na duhet Evropa, ne, po ku dëshkëm? Ku? Nga, në cilë është drejtimi i mundshëm, i radhës. Që që e them, që ajo rrethimi,
që kam dëgjuar një frym që jo do rrethohet, kështu që është një rrethim simbolik, kupton? Simbolik, po dyshim edhe për çfarë? Më mirë më e bën punën, po edhe pa pa rrethim. Unë jam e kam parë edhe më duket me rezultat, me rezultat. Ne qëndruam këtë teatri nga 2 orë mesatarisht në ditë. Dhe një pyetje të fundit, do të kam mbyllur me diçka pikante, por që në fakt nduk e rrugë, por që në fakt ishte goxha simbolike. E di që edhe ju kështu e keni konsideruar. Shfaqen e pasionit të ri të Edi Palokës, si duket për të ngjar adashit të vetë kryeministër. E kam fjalën për Bojatisë. Ja, nuk ishte Bojatisë ajo. Edi e hodhi një shkrim. Shkruaj. Edi bëri ai se editorial. Unë e kam shkruar, e thash dhe Edi, e thash e ishte editorial, bravo të qoftë, me boj blu, më regull ishte. Nuk ishte asë si gjest të them të drejtën më pëlqeo, sepse ishte një gjest që nuk dëmton të, si thua shiri, a? Edhe ishte një gjest shumë i kuruar, si ka lidhje me pikturën, e shumë simbolik. Ishte tamam një editorial, i thënë me një fjalë. Okay, Rudit, falenderoj që kemi qenë në studion tonë. Ndërruar të shikues, kemi përfunduar kështu pak të bisedë speciale me shkrimtarin Rudi Erebara. Ju falenderoj që kemi qëndruar me ne. Do të shikemi sërish në vazhdim.